Në tentativën e dytë të këtij fillimuaj, Këshilli Bashkiak I Shkodrës arriti të plotësonte kurumin për zhvillimin e mbledhjes. Sjellja një pjesë të këshilltarëve ju ka bërë përshtypje edhe kolegëve, që nuk hezituan ta cilësojnë turp sjelljen e tyre përballë qytetarëve që I kanë votuar. Mu nuk më duket as pak normale me ushtrim mbledhje të Këshillit Bashkiak, për mungesat pa arsyeshme. Se besoj mungesat pa arsyeshme kur këtu mungojnë 24 këshilltarë. A di si më ngjason Këshilli Bashkiak? Po e thom trash, leta njën qytetarët. Më gjason si një kope, delesh, po bari, që u bjen ujhullë se cilë mënyrë instiktive I ka t'i prinë huna. Jonë disa që unë nuk I njofë. Si, dy-tre herë nuk kanë marrë pjesë në bledhë këshilë bashkjak tash dy vjetës Kosurë. Kjo është e turshme për ta. Se nuk e di se si përfajson qytetarët ata, që nuk vinë bledhë këto. Paktën për respektin që I kanë votuar marrën lidhje. Le mos diskutojnë hallet e tyre, hirse noshti nuk I din hallet e tyre. Njëkohësisht me juaj bëj thirrje edhe unë kryetarëve të grupeve që të mbledhin grupet e veta të këshilltarëve dhe të rrisin në argjësimin e tyre për të qenë prezant në mbledhjet e Këshillit Bashkiak. Këshilltarët e miratuan 5 nga 6 pikat e rendit të ditës, ndërsa nuk munguan replika dhe qëndrimet e ndryshme për nismën mbi hartimin e projektit të sistemit rrugor. Ne vim me kërkesën për miratimin e nismës, për hartimin e këtij plani, në mënyrë që të vijojmë pastaj me punën që do të duhet bëjmë për përcaktimin e sistemit rrugor, që është ai ekzistues, por mund të ketë edhe ndryshime që lidhen me që lidhet ndoshta edhe me kërkesat që mund të kenë banorët në këto zona strukturore. E para, kush janë kriteret që janë vlerësuar këto dy zona? Dhe një zonë tjetër, dhe a ka një sistem për këtë gjë. Ba me krahasu, për shembull, me lagjen Pjerasin, zonën e Dudasit, Livadet, lagjen Malule, zonën industriale, shinat e trenit, të stacionit trenit, që kanë hala sot 30 vjet që nuk ka rrugë pa u asfaltu aty. Nuk bëhet fjalë për ndërtim rrugësh në aspektin e investimit, por bëhet fjalë për planifikim. Përmbytjet e rrugëve sa herë Kashi dhe projekti rreth rrotullimit në hyrje të bypassit ishte një tjetër pikë ku kërkua zgjidhje prej bashkisë. Para 3 ditëve, qyteti I Shkodrës për pak minuta është gati pothuajse përmbyt në gjithë skajet e tij. Një nga problemet që kemi adresuar RSH-s me një shkresë, por edhe një grup pune që kemi verifikuar duke kërkuar prezencën atyre, kemi vlerësuar faktin e mungesës së urave për qarkullimin e ujit. Atje punimet janë stopuar. Dhe presim që të vijojnë në momentin që do të vijohet me financimin e kontratës që ka në vijim. Lidhja me rritin kryesor të ati bypassi ka ndryshu disa herë dhe sigurisht aspektet që lidhen me ndërtimin, me ndryshimet e projektit nuk kanë marrë në vlerësimin tonë të gjitha aspektet teknike që ai territor ka. Ti mendon që deri sa të financohet ai objekt ne duhet mu përmyt atje? Duhet të përmyten qyteti? Së në qovë se ti ke kanë në djeni dhe ke bërë kërkesa, që është gabim ti sa dasht me elanë në nërtu farë atër. Atër, ti nuk ke bërë punën të anë, sekretarë e bashkis, ma ato specialista që më thu që I ke, që aje nërtim është bërë gabim, edhe I edhe ti njësoj si ato, fajtor për nërtimin gabim të asaj gjaje. Në momentin që ta rifullojnë punimet, ata s'mund të fillojnë punimet pa bërë këtë çështje, pa e zgjidhur këtë çështje. Kushtet skandaloze në të cilat tregtohet në tregun e Rusit ishin një tjetër kritikë që lëshuan ndaj bashkisë të zgjedhurit vendor. Në Tregjet ditore nuk parashikohet me pas struktura që janë të mbyllura dhe dyqane. Ne kemi probleme me tregtarët e Rusit dhe me të gjithë tregtarët ambulant në të gjithë qytetin e Shkodrës tani, sepse në momentin që ne kërkojmë licencimin dhe formalizimin përballemi me një detyrim për të regjistruar si persona fizik nga tatimet përkundrejt nevojës që kanë ata për të regjistruar si ambulant. Ata nuk pranohet më që ta regjistrohen si ambulant. Kësisoj, ne nuk I lejojmë që të hymë në treg pa u regjistru, se nuk mund të hymë në treg pa u regjistru, dhe tani po përballemi me një situatë të madhe të përballimit të informalitetit për shkak të mungesës regjistrimit si ambulant pranë drejtorisë së tatimeve. Me çadra, me plasmasa nuk punohet, me që ato nuk pason plotësu gjithë këto kritere, ju pse I keni lënë? Sepse ajo është një treg. Edhe unë ju jam dash përgjigje. Bë mbyll, jo më lën hap. Dakor? Nuk jam për milion njerëzit pa hangër, po për mua, jo vetëm për mua, po për ton Shkodrën është një minus. Mbledhja nisi me një mesazh sensibilizues në kuadër të 16 ditëve të aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore.